Në Alonsius banorët e ndeflasin me zëtë ullët. Trishtimi është i përhapur kudo dhe e qeshura është ngrirë. Shkëndia e vetë me e gëzimit është litja e vogël e cila ende nuk e ditë vërtetën trajgjike për vdekin e nënës së saj. Gjysh, thret ajo në greqisht duke ju drejtuar David Kraut dhe e përqafon shkruan mail online. Dashuria që kanë për mbesën është e vetme që i shtyn Davidit dhe gruan e tij Suzan, të zgjohen në mëngjes e të përballen me realitetin. Ka kaluar një vit që nga dita kur babi San Agnostopoulos vrau vajzën e tyre Caroline në Glicanera. Dhëndri i tyre babes Anagnostopoulos u shpall fajtor për vrasje me dashje në gjendje të qetë shpirtërore dhe u dënua me burgim të përjetshëm me 11.5 vjet. Ai tani është dënuar për shumë vite, megjithse kjo nuk do ta kthej vajzën time të bukur, tha David për gazetën britanike. Lidia është sot ngushëllimi i vetëm për Davidin, 79 vjeç, të lindur në Liverpool, dhe Suzanne 58 vjeç, të cilët tani po e rrisin atë në shtëpinë e tyre në Alonsius.